Mos i mbyll sytë. Në këtë ekran po i shet do rrath. Krejt çka duhesh me bo është thjesht me u fokusu te shkronjat në mes. Vazhdo me shiku veç atë. Sa ma shumë fokusohesh, aq ma i fort bëhet iluzioni optik. Pas pak, ki me fillu me pa forma që në fakt nuk ekzistojnë. Në fund këtij iluzioni, gjithçka përreth teje ka me u dok sikur po lëviz para syve tua. Herën e parë që e kom provu për veti, besoj jam shoku. Kështu që besom se është një eksperiencë shumë e fortë edhe duhesh me provu patjetër. Derisa presim edhe pak sekonda, mundesh me më bo follow edhe like këtë video nëse të pëlqen. A je gati? Hajde e bojna bashk. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. E tash shiko për rreth, apo vren ndryshim a jo? Lejeni koment t'i shohim bashkë.